Të gjitha subjektet që operojnë në vend kanafa deri në fund të muaj që të dorëzojnë pasqyrat financiare vjetore, raportin e ecurisë së veprimtarisë dhe raportin e auditimit, të mbajtur sipas kërkesave ligjore në rastet kur mbajtja e këtyre dokumenteve është e detyrueshme. Qendra Kombëtare e Biznesit njofton subjektet se depozitimi i këtyre dokumenteve bazuar në ligjin për regjistrimin e biznesit duhet të bëhet jo më vonë se 7 muaj nga data e mbylljes së çdo viti financiar, gjë që përkon me datën 31/2022. Nëse subjektet nuk do të dorëzojnë pasqyrat financiare, mbi ta do të aplikohen sankcione administrative me gjob deri në 60.000 lekë. Ndërkohë bëhet me dije se dorëzimi pasqyrave financiare për subjektet me administrator me shtetësi shqiptare kryhet në formatin Excel nëpërmjet portalit qeveritar iAlbania në shërbimin depozitimi pasqyrave financiare dhe raporteve të auditit, ndërsa për subjektet me administrator të huaj ka një kategori të dedikuar. Nga ana tjetër, një ditë më parë administrata tatimore ka paralajmëruar bizneset se do të nisë me aplikimin e gjobave nëse nga data njëkorrike në vijim do të lëshohen fatura të pafiskalizuara. Tatimet kanë nxitur tatim paguesit të biznesit të vogël pa TVSH, që nuk kanë nisur ende procesin e fiskalizimit, të fiskalizohen për të vijuar ushtrimin e aktivitetit të tyre në përputhje me ligjin në fuqi, sipas të cilit asnjë biznes nuk mund të ushtrojë aktivitet nëse nuk lëshon fatura të fiskalizuara, përndryshe do të gjobitet deri në mbyllje të aktivitetit.